Unioni Kombëtar I Gazetarëve të Shqipërisë përzgjodhi Durrësin si qytetin që në këtë 10 shkurt mirëpret edicionin e dytë të ditës së miqësisë së gazetarëve shqiptar, ditë e cila zë fill një vit më parë me iniciativë të Unionit të Gazetarëve Elbasanës. Ky edicion I dytë I ditës së gazetarëve bëri bashkë gazetarë të shumtë, jo vetëm nga vendi ynë, por edhe nga Kosova dhe vise të tjera shqiptare të Maqedonisë, madje edhe përfaqësues nga dy media të njohura turke. Kjo tashmë shihet jo vetëm si dita e miqësisë, por edhe si dita e bashkimit dhe solidaritetit mes gazetarëve. Mbi simbolikën e asaj çfarë përfaqëson kjo ditë, kryetari I Unionit të Gazetarëve Shqiptar Aleksandër Çipa për Adrianet u shpreh. Është semantika e një nevoje për solidaritet midis një komuniteti profesionistësh që vepron dhe punon në kushtet e vështira të një Shqipërie që jeton tranzicion. Është një përpjekje për të krijuar një solidaritet midis atyre që shërbejnë dimensionit më të rëndësishëm të demokracisë, që është liria e shprehjes, liria e fjalës dhe liria e medias. Si vjet në edicionin e dytë, spostohet në Durrës, duke I dhënë një dimension më kombëtar. Janë të përfaqësuar kolegë të ardhur nga gjitha degët e unioneve të gazetarëve në qytetet kryesore të Shqipërisë, por jo vetëm kaq, ajo merr edhe një dimension rajonal. Janë gazetarë që vijnë nga hapësira shqiptare, nga Kosova, nga Malizi, Maqedonia, dhe ajo që është më e rëndësishme, si vjet ne kemi edhe prezencë të gazetarëve të ardhur nga Turqia, të cilët do të sjellin në jo thjesht në një mënyrë të patematizuar, por në një fokus e përcaktuar kjo edhe si tema e ditës, që do të thotë diskutim, debat dhe ngritje çështjesh që lidhen me informalitetin në mediat shqiptare, me informalitetin që përjetojnë dhe përballen me cilin përballen sot gazetarët e Shqipërisë. Do të cilët një optik nga kjo problematik nga rajoni, se a janë të njëta problemet dhe apo përballohen njëjtësisht, dhe në fokus do të mbetet gjithashtu edhe një përkeqësimi situatës sociale dhe ekonomike që përjetojnë mediat, përjetojnë dhe gazetarët në këto realitete. Në këtë tryezë mes gazetarëve u trajtuan disa çështje që shqetësojnë aktualisht tregun mediatik në Shqipëri, ku më rëndësishme janë mbetet çështja e informalitetit që përjeton sot media shqiptare. Aktualisht Unioni I Gazetarëve Shqiptar numëron rreth 1011 anëtarë të regjistruar, të cilët punojnë në media të ndryshme vizive apo të shkruara.